Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka bërë publike në sallën e seancave plenare një përgjigje të SPAK, që sipas tij shuan të gjithë zërat se nga amnistia përfituan 100 subjekte të prokurorisë speciale. Vetë Altin Dumani ka konfirmuar sipas Bardhit se numri përfituesve nga amnistia është vetëm 4 dhe jo 100. Për persona të dënuar, thot drejtuesi i prokurisë, për vitin 2023, vetëm 3 prej tyre kanë qenë në burg. Pjesa tjetër janë liruar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit, jo nga amnistia. Për vitin 2024, thot drejtuesi i prokurisë së posaçme, vetëm 1 person ka qenë në burg, pjesa tjetër nuk janë dënuar apo janë liruar nga vetë gjykata e posaçme. Si pas këti dokumenti të SPAK, Bardhi tha se të gjithë të tjerë që janë liruar, ose janë liruar nga vetë gjykata e posaçme, ose kanë përfunduar kohën e qëndrimit në qeli.